Një bankë nivelit të dytë u sulmua mesditën e sotme nga dy persona të armatosur secili me nga një pistoletë, duke marrë nga arka e bankës një shumë të konsiderueshme parash, e cila ende nuk është saktësuar nga policia. Ngjarja ndodhi rreth orës 15 në rrugën e Kavajës, ku dy persona të armatosur sulmuan dhe neutralizuan rojen në hyrje të filialit të bankës e më pas ju afruan arkës duke marrë paratë që ndodheshin aty. Burime nga banka thanë për një report se shuma e grabitur shkonte në rreth 500.000 lekë të reja. Ndërkaq policia nga ana e saj tha se shuma e grabitur mund të jetë në rreth 1 milion lekë të reja. Autorët pas grabitjes kaluan në anën tjetër të rrugës dhe në këmbë u drejtuan qendrës së kryeqytetit për të fshirë më pas në rrugicat të zonës. Nga informacionet e marra nga policia është mësuar se grabitësit kanë qenë dy persona me bluzë dhe kapuç e me syze. Një prej tyre sipas pamjeve dhe rrëfimeve të dëshmitarve ka qenë me një bluzë ngjyrë kafe me një çantë krahu. Policia veç këshyrjes së vendit të ngjarjes dhe marrjes së dëshmive të ndryshme të punonjësve të bankës, mori pamjet e kamerave të bankës si dhe një banese aty pranë ku kanë kaluar personat. Dyshimet e policisë janë se personat mund të jenë grabitës shëtitës, ndërsa kërkimet dhe verifikimet e policisë janë përqendruar mbi disa persona. Një ditë pas arrestimit nga skuadra e shqiponjave të dy personave në rrugën e Kavajës, mbrëmjen e të martës, policia ka konfirmuar se ata janë autor të disa vjedhjeve dhe grabitjeve. Ndërkaj, sot policia e Tiranës arrestoi dhe dy persona të tjerë të dyshuar si bashkëpunëtor të tyre. Ndue ndohu 21 vjeç nga Puka dhe Alban Meshi 28 vjeç nga Hasi banues në Tiranë, dyshohet se janë bashkëpunëtor të Eduard Kaçolit dhe Eduard Ndohu të dy nga Puka. Të katër personat sipas burimeve të policisë dyshohet se janë përfshirë në grabitjen e magazinave të një biznesi në Vorë dhe një grabitje të një taksisti në Durrës një muaj më parë, por rezulton edhe një vjedhje me dhunë në Tiranë pak ditë më parë. Eduard Ndohu, i cili është vëllai i Ndue Ndohut, si dhe Eduard Kaçoli u ndaluan mbrëmjen e të martës pas një shkëmbimi zjarri me efektivët e skuadrës shqiponje.